Territori shqiptar për datën 19 qershor 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Në orët e para të mëngjesit në disa zona të izoluara nuk përjashtohen vranësira kalimtare dhe reshje të dobëta afatshkurtra, por gjatë ditës moti do të jetë kryesisht i kthjellët. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 34 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 10 deri në 12 orë me diell, era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë, deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5, ndërsa perëndimi rreth orës 20:24 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër, 20 deri në 34 gradë Celsius. Kukës, 16 deri në 30 gradë Celsius. Peshkopi, 15 deri në 29 gradë Celsius. Tiranë, 18 deri në 34 gradë Celsius. Durrës, 21 deri në 31 gradë Celsius. Kavajë, 20 deri në 31 gradë Celsius. Elbasan, 19 deri në 34 gradë Celsius. Berat, 20 deri në 34 gradë Celsius. Korçë, 14 deri në 28 gradë Celsius. Vlorë, 21 deri në 31 gradë Celsius. Gjirokastër, 15 deri në 29 gradë Celsius. Sarandë, 21 deri në 31 gradë Celsius.